Shikues të nderuar, kam nderin që duke qëndruar para jush të ju informoj për emisionin ton të ri, Koncepte nën thjerrës. Emision i cili do të transmetohet çdo të shtunën nga ora 20. Kemi vendosur që duke përzgjedhur koncepte të ndryshme, të lloj-llojshme, por gjithashtu nga njëra anë edhe vendimtar dhe të rëndësishme për njeriun dhe shoqinë në përgjithësi, t'i futim ato në thjerëzën e Kur'anit dhe fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që të kuptojmë detajisht se si i definon këto koncepte dhe këto kuptime Allahu xhallahu ala dhe i dërguari jon sallallahu alaihi wasallam. Për ta bërë edhe më interesant tër këtë prezantim, shikues të nderuar, kemi vendosur që gjithmonë gjatë trajtimit të çdo koncepti të kemi të ftuar student nga fakultetet e ndryshme, të cilët duke qenë e ardhmja e këtij vendi do të pasurojmë këtë emision me debatet, pyetjet dhe vërejtjet e tyre. Shpresojmë se të gjithë do të përfitojmë dhe do të ngritet vëdia jonë dhe do të pasurohet edhe më tepër me kuptimin më të drejtë të këtyre koncepteve. Andaj mos harani, na ndiqni çdo të shtunë nga ora 20 në emisionin Koncepte nën thjerrës.